etash po kthyre. A e ka pas për një me, a veç fore. A i nuk e din që e marrë. Kështu që të kthyre, sa e ka pas për një me. Inshallah është të mas mori. Ok. Do t'i fje sigurit. Sidomos për mu që s'kom vozit as njëherë. A dit notin? Po, e ato e dit. Unë Mario në gjeta, e mdohet për një me pas ka pos. Po vetë si s'po dënë. Me fol. A mo me më tregu që është dhëtë me vozit, më tregën ashtë, a? Ok. Dizet këto dhe ndalit këto. Okay. Kjo është siguria sa në gjithë e nëse bi, ta në fiket këtë vetë, a? Këtu është gazi. Dizet? Okay. Opa. A dhe shme e ca? Ua! Shme di? Dola pe zonë! Ua! Ua! Voi voi gard don jone, hai de stiu. Voi voi gard bu head rhythm dance break down. Ta du t'me botash? E pëse s'me ke kaldu që është që ka është mirë ma herët? Ne, s'me ke kaldu, po s'kom besu. Ta ku mba birë barkon. Më kanë rrasë syzat. Në me? Po, s'ka lidhje, hajtë se. Ja ka vlejtë. Mare, falim derit. Këte jëmë na pra. Që shka shku sezona, mirë? Mirë, super. A po ka shumë që po i përdore? Po, ka. Ma shumë ka kjo pjesa sigurista, po. Vëtëm si. Në shëngjën e kon vrejt që nuk ka që praktikohen shumë bregët. Lejohen që t'afrojnë afrë bregët. Vedem distancë të largë. Ma mirë, për sigurinë. A i këmna? Gjitim. Hajde. Hajde, qao. Gjithë finat, bro. Shumë pak në derë, tëj. Kom, kom.